الحمد لله شيء مسلمة. فشا وانا تسكى حديثا ابي غامير صلى الله عليه وسلم سبي غامير كثان امرتن في مية ايواي ما امرت مير سب سنيري ما تامر ثيرة الديت لك يا ميت تو فلان ابيري فلان يوم ان بيامن ومنامن بابس او فلان ابيري فلان Qysh e ndjen njëri ju vetën, nëse thirë më do një emër, jo muslimon. Pastaj, pejgamberi alayhi salatu wa salam, si s'ka ardhë në ma shumë se sa një hadith, ata sahabë të cilët e kanë pranuar islamin, apo pasi që janë bërë muslimon, nëse kanë pas emrat e mirë, i kanë bajt emrat e tyne. Për shembull, Umar ibn al-Khattab, Uthmani, dhe shumë të tjerë, Aisha, shumë sahabë të tjerë, i kanë pas të Abdullah ibn Mes'udi, Zejdi, dhe emra sa të dush tjerë. I kanë rrujt që të emra se kanë ndryshu. Por, nëse kanë pas emrat jo të mirë, me kuptim jo të mirë, pejgamberi alayhi salatu wassalam ka ndryshuar. Për shembull, ka një njeri dhe ka pranë islam, ka pyetur pejgamberin, si e ke emrin? Ka thonë Hazan. Hazan, han jo, ti e sehel. Kam emrin Hazan ibn i vështirë, i komplikuar, i rëndë, i vështirë. Jo, jo, i lehtë, i lehtë. E kundër të asaj. Dhe kanë gjithë emrin Sahel ibn Sa'd, Sahel. Dhe Sahel ka emrin shumë gjuhën arabe. Tani, se punë e emrave është teme madhe, natyrisht. Emrin nuk është pa tjetër të jetë emrë arabe. Kus pa thët? Po, është pjes emrave islam, sepse jenë fjallë arabe, se emri emrat, emrat, qëtëse i ka emri Muhammed, Ahmed, Hams, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdurgafur, Abdurrahuf, e emri arab, po islam. Po islam, sepse këtë gjuhë arabe, këtë o mishru me islamin, o mishru. Pas të edhe të tjere, popuj të tjere, kur ka në hynë islam jenë mishru, kur ka në hynë rëmakt, të cilët kanë qenë në Jordanin, Palestin, Jordani, Liban, këtë këtë qëtë Palestin, Siri, këta, jenë mishru, dhe gjithë dhe e kanë ndryshua, e kanë ndryshua komplet identitetin e tyne, dhe jenë bërë, ta mërë muslimen, ma dje dhe rap, i kanë thamë vetë vetës. Kanë orë turqit, dhe zhëru, hala, islami në bëmë musliman, kompleti kanë marrë emrat musliman. Kanë orë shqiptarët, ka orë islami kanë Balkan, dhe ne kemi qenë ortodoks. Apo, shqiptarët e tonë Kosovë kanë qenë ortodoks. Kështu në dhe një historiant. Mirë, dhe jenë mishru, ata që kanë prënë islami. Jenë mishru me muslimant, me prënë një nësmanë. Dhe i ka ndruhu dhe emrat. Por, në gjithate, nëse emri si emën, nuk është arab, nuk ka ndo një kuptim qartë islam, por në gjithate, kuptim për gjithshëm. Të shëndosh. Dhe tjetë edhe kuptim shqiptar. Ishtë fanon. Po, ha? Emri Shikutit ishte fanon. Këtë për dipe, që kom shënua, kom shënua, po. Si për shambull, Agim. As nuk e Turk, as nuk e Arab, as nuk e Francesa, as Gjerman, as Agim është emri Shqiptar. Djelës, Hën, atje Mali të Mërë, atje Shkodran, atje Vlorë, atje Elbasan, atje Dugajin, atje Mirdita,
atje bora, atje dita, emra të gjysendeve konkrete, a pak strapte, abstrakte. Shqipë, me kuptim Shqipë, bërë një gjitë. Bërë një gjitë. Nëse në gjitë vajzës mirë dita, e ka gjitë mirë dita. Ta sa është ajo, insaj ndihmanë, se alës letëse në saj në saj, se përshamë punë dashurije. Ta shmën vetë mu, edhe ty, e në gjitë njëri, hem në vajzës dashuri. A ke dy hendë më të që të vajzët tonë i dashurije, po i dashë njëthet grusë, në vajzat huja. Po ty s'ka të punu truni mirë, s'ka punu në qatë moment truni mirë, se t'ke pas pak blokad tru, edhe e kënë gjithem në dashuri. E ta shë e shkreta ka me vuj, dejt plakët ka me të halët, oj dashuri. Edhe mëse të martu, mëse të bëhet nanë. Andaj e pëngana ja, e pëngon një të përdiqme. Por një kështë si emër, gjuna s'ke bo, gjuna nuk e bo. Andaj edhe emrat, emrat, si emrat, të se t'jen të disa, se emre fanal është emën i priftët, i shqiptarët të njohër, në cilë e shenë, ish kryministë ka qenë e Shqipërisë, ka qenë kryministë e Shqipërisë, edhe iku, Elshe Frontën, edhe shkojnë në Amerikë në Bostan. Dhe tha, hajtë më i nanë, mëske frikë, se i ke bitë në Amerikë. Pa e të njohër, fanal. Se i ke bitë në Amerikë. Tanë qka, të mbrojnë bitë në Amerikë, aty ben të kanë mbrojtë, asë rëndën kërë mbrojtë. Sepse kapi pas të komunizmi, atë afshio dhe gëlltiti. Emër islam është islam, majina muslimane, që ka pak meherët, meherët identitetëm së pjesa e emërët e pjesë identitetit. Të emërët. Pak e që këptime, zotë më sadash me pas këndërkujtë kërë gjo, por, si identitet fetar, duhet të kjetë emërët muslimane. Duhet të kjetë. Andaj, nëse dikush e emërëtën, djallëve të mëndu një emër, ortodoks, katolik, me gjithë pozitën e lartë që ka një njëri madhë. Për shambull, Pjetër Bogdani, një poet shumë i famshëm, apo një preft shumë adhëtar. Por, për nga ana kombëtare, në rregull. Mirë po, për nga ana shpirtërore, fetare, a është ortodoks? A është ortodoks? Ndërsa, i mërë prezereni është hoqë. Andaj, unë nuk kërkëj prej Pjetër Bogdanit, me janë gjithë e me ndjallit vetë i mërë prezereni. Asa dhe mjashari. Në këtë sotit. I hinë hak. I hinë haku nëse thamë se një kataliku, se një ortodoksi, atë dhe qka, të përmëka shqiptare mije, dhe të mja vendos e me ndjallit tënë. Adem Jashari, ose Hamz Jashari. Mund të hinë hakë njërë. Thot, po, falim dirët, në regull është, po, a i bramë muslimanë, a si jena muslimanë, mështë në ngarë ka. Ma nuk jemë këndër Ademit, asë nuk jemë këndër Hamz, këndër askullësim, po në gjitha të ne kemë fejmë tonë, andaj, nuk me thonë, po, që ashtu është.